A vërsisht 70% ujit që konsumohet nuk paguhet, duke I shkaktuar kështu një faturë prej 23 milion dollarësh në vit, ndërmarrjeve të ujësjellësit. Në analizën vjetore të Drejtorisë së Ujësjellës Kanalizimeve, Ministri Edmond Nagjinasto tha se vlera e humbjeve në shpërndarjen e ujit të pishëm është e patolerueshme dhe se duhet të merren masa emergjente. Ministri deklaroi se do të nisë edhe testimi për punonjësit dhe drejtuesit e ujësjellësit. 1.8 miliard në vit është energjia, fatura e energjisë që konsumohet në përngritjen mekanike të ujit dhe sigurisht që gjithashtu kjo shifër përbën një nga problemet madhore të gjithë sistemit të ujësjellës kanalizimeve. Ardiana Lushi, kreu I Drejtorisë Ujësjellës Kanalizimeve, u shpreh se 20% e popullsisë së vendit nuk furnizohen me ujë të pishëm, ndërkohë që 1% e madhe e tyre marrin ujë, por nuk kanë të lidhur një kontratë me ndërmarrjen e ujësjellësit. 20% e popullsisë së pambuluar nga shërbimi e furnizimit me ujë, pjesërisht furnizohet nga puse individuale, pjesërisht marrin ujë në sisteme të vegjël që administrojnë nga vetë komunat, një pjesë tjetër e kësaj popullsie merr ujë nëpërmjet lidhje të paligjshme. Vetëm gjatë 2014-s janë bërë 100 milion dollar investime në rrjetin e ujësjellësit, pjesa më e madhe tyre nga donatorët e huaj, por Shqipëria ende mbetet larg furnizimit 24 orë me ujë të pishëm.